Mirëmbrëma, mirë se erdhët në studion e lajmeve këtu në ABC News. Do të jemi së bashku në këtë orë informative, ju njoh me titujt kryesor. Kryetarët e degëve të Partisë Demokratike i kërkojnë bashës protestë kombëtare simbolike në Shkurt, por ende nuk ka një vendim nga Selia Blu. Një ditë pas marrëveshjes me mashtrancën për reformën zgjedhore, Lulzim Basha mbron vendimet e opozitës për të ulur në tryezë. Në një konferencë për shtyp, kreu i Partisë Demokratike tha se nuk mund të lejojë që reforma zgjedhore të bëhet nga mashtranca me vota të blera dhe opozitë false. Nesër mblidhet Kshilli Politik me të gjitha partitë në vend për marrëveshjen zgjedhore. Në një intervistë për ABC News, Damian Gjiknuri thotë se marrëveshja nuk është zgjatim i paktit Rama Basha i vitit 2017, por opozita parlamentare është skeptike dhe thotë se nuk do të votojë asnjë dokument që arrihet jashtë kuvendit dhe që nuk përfshin ndryshimin e sistemit. Prokuroria e Tiranës konfirmon 31 të arrestuar për shpërdorim detyre dhe 42 urdhër ndalime pas dëmeve të tërmetit të 26 nëntorit. Ish zyrtar e ndërtues akuzohet për shpërdorim detyre, falsifikim dokumentash dhe ndërtime të paligjshme. Hetimi fokusohet tek dëmtimet e shkaktuara nga neglizhenca në ndërtimet në Farg, Kashar e Vor, por do të shtrihet edhe në zona të tjera. Në këto ditë, fluksi pacientësh në urgjencën e pediatrisë në QSUT të sëmurët mund marrë infeksionet të tjera për shkak të kushteve të higjienës. ABC News sjell këtë panoramë teksa mjekët këshillojnë higjienë të lartë për të mbrojtur nga meningokoku, si pas tyre infeksioni përhapet përmes prekjes, stërkalave të pështymës dhe ajrit. Credence Meta dhe Mirela Çemeri u shpallën arbitrat më të mirë në futboll për vitin 2019. Ata u vlerësuan në një ceremoni të organizuar nga Shoqata e Gjyqtarëve dhe nga Federata Shqiptare e Futbollit. Armando Duka thotë se duhet më shumë sasi dhe cilësi në arbitrazhin shqiptar. Nisim më gjerësisht me lajmet. Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha ka mbledhur për rreth 60 minuta kryetarët e degëve të partisë në rrethe. ABC News mëson se gjatë takimit është diskutuar për mbajtjen e një proteste kombëtare në muajin Shkurt, por nuk është marrë një vendim për zhvillimin e një proteste të tillë. Në fakt, idenë e protestës mësohet se kanë hedhur kryetarët e degëve. Ata i kanë kërkuar zotit Basha që mes datës 16 Shkurt, që shënon një vjetorin e protestës parkombëtare dhe djegjen e mandateve dhe datës 20 shkurt, një vjetorit të djegjes mandateve nga opozita, të mbahet një protest simbol për aksionin opozitar. Deri më tani nuk ka vendimarrje lidhur me këtë kërkesë, por burimet nga Partia Demokratike thonë se nuk përjashtohet mbajtja e saj. Gjithashtu gjatë takimit, Basha u ka kërkuar kryetarëve të degëve të mbajnë strukturat e partisë në gjendje gatishmërie për të përgatitur në çdo rast për zgjedhjet parakoshme. Më herët në një konferencë për shtyp, Basha është ndalur në marrëveshjen për reformën zgjedhore duke deklaruar se do ta çojë vendin në zgjedhje të parakoshme. Kreu i Partisë Demokratike tha se nuk mund të lejohej që reforma zgjedhore të bëhet nga mashtranca me vota të blera dhe me një opozit falso. Një ditë pasi dakordsoi me mashtrancën për të krijuar një tryezë të përbashkët jashtë parlamentit për reformën zgjedhore, Lulzim Basha doli me ekspertët e tij zgjedhor për t'i shpjeguar demokratëve dhe shqiptarëve arsyet e një vendimarrje të tillë. Vendimi për të ulur në atë tryezë tha se kishte qenë i vështirë, por meritat ja njohun ndërkombëtarve. Prej fillimit të dhjetorit, faktori ndërkombëtar ka ushtruar presion ndaj mashtrancës për të pranuar tre kushtet e parashtruara nga opozita që në fillim të tetorit. Nëse takimi do të zhvillohet nesër, dje apo jo, këtë nuk mund ta thonim deri në orët e fundit për shkak të tentativave për të zvarritur. Thotë se nuk ka marrë garanci nga shumica, por e sheh si qëllim primar të opozitës që miratimi reformës të pasohet nga zgjedhjet parakoshme. Është objektivi ynë i shpallur politik. Menjëherë pas përfundimit të reformës zgjedhore, të shtym për procesin e zgjedhjeve të parakoshme parlamentare në një ditë me zgjedhjet lokale. Garancinë e jep se nuk do të heqë dorë nga kërkesat e tij për të çuar para drejtësisë Damian Gjiknurin, pavarësisht se tani janë pjesë të njëjtës tryezë. Nuk ka për të pasur amnisti as për Damian Gjiknurin, as për Imer Lalën, as për Vangjush Dakon, as për Avdylajt, për askënd që është përfshirë në shitblerjen e votave. Dërgimi i tyre para drejtësisë aty ku e kanë vendin është prioritet absolut i Partisë Demokratike, i Opozitës Bashkuar dhe institucioneve euroatlantike.
Kritikave të ish në kryetarve, Josefina Topalli dhe Astrid Patozi se marveshja erdhi një ditë pas pushimit të çështjes gjyqësore ndaj tij, ju përgjigj prerë. Nuk janë kritikë të mi, janë miqtë e Edi Ramës, përfitues të Edi Ramës. Janë njerëz të cilët kanë vënë gjithçka në funksion të pushtetit të korruptuar dhe dështuar të Edi Ramës. Ndaj nuk meritojnë asnjë përgjigje. Kryedemokrati Basha është i bindur se opozita është fituese nga kjo marrëveshje, pasi ndërkombëtarët deturojnë shumicën të ndjejë kushtet e vendosura prej tij në muajin tetor. Marrëveshja politike mes mashkullancës dhe opozitës për reformën zgjedhore do të nisë zbatimin ditën e nesërme. Këshilli politik me përbërjen e të gjitha partive në vend do të mblidhet për të autorizuar katër përfaqësuesit që do të kryejnë reformën zgjedhore. Damian Çiknuri i thotë ABC News se kjo marrëveshje nuk u negocua nga ndërkombëtarët dhe se nuk është zgjatim i paktit Rama, Basha pakti vitit 2017. Të gjitha partitë politike pritet të mblidhen të njëjtën 5 dite në një takim për reformën zgjedhore. Ky format i tashmë quhet Këshilli Politik do të autorizojë Damian Gjiknurin, Oert Bëllukbashi, Petrit Vasilin dhe Rutina Hajdarin të vijojnë punën për reformën zgjedhore. Këshilli Politik është një tavolinë e të gjitha partive cilët, le të themi, bekojnë këtë marrëveshje të arritur. Pra do të thotë që është një përfshirje e të gjithë aktorëve politik që bien dakord me ecurin e këtij procesi dhe normal procesi pastaj fillon dhe nuk ka më të bëjë fare Këshilli Politik. Në këtë tryezë s'do të ulen Rama dhe Basha. Nuk ka rëndësi për mua, e rëndësishme është që të jetë një përfaqësues i autorizuar nga çdo parti. Personalisht unë do marr pjesë si do përfaqësoj Partinë Socialiste, mund të kemi edhe në një nga grupi parlamentar të Partisë Socialiste. Më pas katër përfaqësuesit e palëve do të punojnë për ndryshimin e kodit zgjedhor. Ka një material të bërë gati, ka një punë të bërë edhe nga Partia Demokratike, ku ishte pjesë e Komisionit të Reformës Zgjedhore përpara një viti e ca. Natyrshmë është një bazë mirë ku palët mund të fillojnë të ndërtojnë procesin. Kjo kthese e papritur politike për Damian Gjiknurin nuk është një produkt i të huajve, dhe pse ata e kanë nxitur atë. Asnjë ndërkombëtar nuk mori përsipër të drejtojë reformën zgjedhore, asnjë ndërkombëtar nuk ishte i gatshëm që të shërbente si tutor mes palëve politike. Ato që kanë bërë ndërkombëtarët është inkurajimi dhe facilitimi i dialogut. Gjithçka aty ai produkt është produkt i negociuar nga palët shqiptar. Marrëveshja e 18 maj 2017 për të besuarin e Ramës në këtë negociat nuk ndikon në këtë pakt të ri politik. Nuk është objekt i punës së këtij komisioni çështja e qeverisë teknike apo çështjet që kanë të bëjnë me kushtetutën e Shqipërisë dhe problemet e tjera politike. Këtë duhet ta ndaj qartë. Socialistët shprehen se nëse pakti nuk arrihet deri në 15 mars, atëherë majoranca do ndryshojë vetëm kodin zgjedhor. Opozita parlamentare ironizon uljen e Partisë Demokratike në tryezë me socialistët, duke thënë se nga Rama ik, tashmë Basha shkoi tek Rama mik. Në prononcimet për ABC News, deputetët e rinë thonë se nuk do të votojnë asnjë dokument që arrihet jashtë kuvendit dhe që nuk përmban ndryshimin e sistemit. Opozita parlamentare e shikon kthimin e demokratëve në tryezën e dialogut si një tregues se ata që pranuan mandatet dhe njohën kuvendin ishin në rrugën e duhur. Ironit nuk i kursejnë ndaj Lulzim Bashës. Luli kthehet përsëri te pika 0 duke ikur me vrap. Si ato xhirot që bënte rreth e qark kryeministrisë për të rrëzuar Ramën, ata për shpirt vinë se kanë ngelë 18 vende aty në kuvend, po t'ia japësh mundësinë Lulit, Monikës, Peçi, Vasilit, Oertës edhe të tjerëve, vinë edhe futen aty dhe nuk e kanë kurfar problemi. Nga Rama ik, Damian i ik, sot janë bërë miq. Nga ik janë bërë miq. Kur palët e fusin në vendin e krizës dhe vazhdojnë gjithmonë të bëjnë një marrëveshje jashtë ligjore, por e bëjnë marrëveshje politike, duhet të përfundojnë një herë mirë. Jemi dakord që dialogu duhet të vazhdojë, por jo me kulisa, ja dhe jo në dëm të qytetarëve shqiptar. Një ndër gjërat më të këqija të mundshme, më të ndyra të mundshme që shpeshherë ndodhin në Shqipëri, që gjërat më shumë bëhen jashtë institucioneve se brenda institucioneve. Mirë se erdhët në institucione. Pse gjithë kjo zhurmë, pse gjithë kjo krizë politike gjatë vitit kaluar? Pse duheshin lodhur shqiptarët? Pse duhej humbur kaq muaj kohë nga jeta politike sociale e Shqipërisë, nga agjenda e integrimit evropian të Shqipërisë për një uljen tavolinë me përfaqësuesin e Edi Ramës? Së pari zhbëj Komisioni i Reformës Zgjedhore që është tani, uli pritshmëritë e shqiptarëve, pasi gjithë shqiptarët e kërkojnë ndryshimin e sistemit zgjedhor dhe në atë platformë bashkëpunimi nuk është i përfshirë ndryshimi i sistemit zgjedhor, kanë bërë lojë të pistë në kurrisë qytetarëve shqiptar duke i marrë peng votën e lirë.
por ligjvënësit e rinj nuk janë të gatshëm të votojnë një dokument që ju vjen nga jashtë i gatshëm, pa u përfshirë kërkesa e tyre për ndryshimin e sistemit zgjedhor. Këta janë kapur për veshi për të ulur tek ajo tryezë dhe do kapen për veshi përsëri që do ta ndryshojnë sistemin zgjedhor. Ne nuk jemi thjesht fasadë kësaj, ne jemi pjesë e këtij komisioni, sigurisht do të shkojmë në këtë komision me kërkesat tona. Absolutisht ne nuk do të jemi fasadë e asnjë force politike. Pa u ndryshuar sistemi zgjedhor, unë nuk do të votoj asnjë gjë tjetër. Unë nuk pranoj të votoj asnjë produkt që nuk e kam parë së pari. Ky produkt do diskutohet në komision. Nuk mund votoj një dokument ku nuk janë përfshirë ato se çfarë kërkojnë. Ndryshimi i kodit zgjedhor kërkon 84 vota, ndërsa majoranca ka arritur të ketë më shumë se 100 vota, me ndihmën e opozitës së re, e cila e heshtur dhe e panjohur në një pjesë të sajën, zotëron karton në kuvend. Për kreun e PD-së Demokratike Astrid Patozi, Partia Demokratike dhe Lëvizja Socialiste për Integrim bën vetvrasje politike me marrëveshjen arritur me Partinë Socialiste për reformën zgjedhore. Astrid Patozi thekson se opozita ul në tryezë për të mos bërë asnjë ndryshim. Sipas këtij produkti që do të dalë nga tryeza e reformës do të jetë thjesht një arrnim i kodit zgjedhor. Kthimi i Partisë Demokratike në tryezë diskutimi për ish-nën kryetarin e saj Astrid Patozi është një zhvillim pozitiv. Por ajo që dje u qartësua si pas kreu të bindjes demokratike, është sa jo tryez nuk do të cilë as një ndryshim. Opozita jashtë parlamentare, është unë dje në tryez duke pranuar në mënyrë tërthort një gafë apo një gabim të vetit, por është unur që të mos i ndryshoj gjërat, pra që të arruaj statu quo. Si pas Patosit, nga ana e opozitës nuk ka asnjë reflektim për gjithë rrugën që kanë ndjekur, ndaj asaj faturon kostu të madhe politike. Partia Demokratike dhe Lëvizja Socialiste për Integrim kanë bërë një vetvrasje politike dhe të njëjtat njerëz që bërtitën urra kur dorëzuan mandatet dhe kur dorëzuan mandatet e deputetëve dhe mandatet e këshilltarëve në të gjithë territorin, janë të njëjtë njerëz që bërtasin fitore edhe tani që janë ulur në tryezë me njërin nga balozët e vjedhjes votave në Shqipëri. Sigurisht që ka një kosto dhe mua më vjen keq ta them që kjo kosto është në anën e opozitës. Pritshmërinë nga takimet e ardhshme për reformën zgjedhore, kreu i Bindjes Demokratike i ka minimale. Produkti që do dalë nga ajo tryezë do të jetë një arnim i kodit elektoral dhe ne do të shkojmë në zgjedhjet e ardhshme me të njëjtat rregulla loje. A i shprehet i bindur se shitblerje e votës nuk do të mërras një zgjidhje dhe politika do të vjoj të jetë njëjtë edhe pas kësaj tryeze. Unë nuk shpresoj që pas saj do të ketë në klim të re në sjellin politike të partive kryesore në Shqipëri. Kryetarokracia për fat keq është ende në fuqi dhe me sa duket edhe disa vite tjera në do të kemi në kuris. Majoranca dhe opozita janë të dakordësuara që brenda muajt mars të përfundojnë draftin për reformën zgjedhore. Opozita nuk ishte rrugë tjetër përveç se të ulej në tryezën për reformën zgjedhore me Partinë Socialiste. Gazetarët Blendi Fevziu dhe Armand Shkullaku thonë për ABC News se marrëveshja pritej që prej qershorit ditit kaluar. Por për Fevziu nuk ka pal humse në këtë pakt, ndërsa Shkullaku thekson se opozita duhet kërkonte me këmbgulje ndryshimin e sistemit. Opozita që prej qershorit të vitit të shkuar, kur u zhvilluan zgjedhjet lokale pa të, nuk ishte rrugë tjetër. Vetë se të ulej në tryezë me majorancën, mendon gazetari Blendi Fevziu. Zgjidhje tjetër, veç kësaj marrëveshje nuk ishte. A mund të arrijej më shpejt a më vonë në zgjidhje tjetër? Natyrisht me ndërmjetësim ndërkombëtar, dhe kjo duhet të thënë edhe pse në Shqipëri po thuhet që është një marrëveshje arritur vetë, është një marrëveshje e bërë me ndërmjetësimin e ndërkombëtarve. Dështimin me rrugën e protestave nga ana e opozitës e thekson edhe analisti Armand Shkullaku, por ai shpreh rezerva për kërkesat që ka artikuluar Partia Demokratike në raport me ligjin zgjedhor. Kjo është rruga e dytë, meqense e para siç thash dështoi, të cilën nuk e shoh me shenja pozitive që mund të ndodhi duke u nisur nga ajo që pam në dje, pra nga tryeza për reformën zgjedhore. Pse e them këtë gjë? Sepse mendoj që opozita duhet kishte këmbgulur fort, për mendimin tim, në ndryshimin e sistemit zgjedhor. Për Fevziun, të dyja palët momentalisht janë të fituara,
Ka një inkoherencë të opozitës, nga ana tjetër ka dhe një lehtësim të mazhorancës, ju ka dalë nga impasi ku është. Pra, gjë është futur në normalitet. Kujt i intereson më shumë normaliteti? Opozita tentoi të lufton të jashtë sistemit, nuk i arriti. Nga ana tjetër, mazhoranca me një opozitë jashtë sistemit nuk është që kishte një qeverisje normale. Kështu që në këtë aspekt të dyja palët gjykoj që janë të fituar në llogaritë e tyre. Në thelbin e tryezës mes PD-s dhe PS-s është dakordësia për të eliminuar shitblerjen e votës. Por për shkullakun, me kërkesat e artikuluara deri më tani nga opozita, mposhtja e pushtetit do të jetë vështirë të ndodhë. Pushtet ku ne jemi, me garën që ne dimë që zhvillohet, unë e shoh të vështirë që të mposhtësh një pushtet i cili kontrollon gjithçka. Dhe opozita mendon që përsëri mund të japë rrugën një marrëveshje, një bashkëqeverisje apo ku diun një qeveri të përbashkët teknika, si mund ta quajmë, që mund ta çojë vendin zgjedhje, mendon që do jetë e humbur. Në kushtet e reja politike ku ndodhet opozita, analisti Shkullaku thotë se detyrat ndaj Bashës janë të 10 fishuara. Leadershipi i Partisë Demokratike duhet t'japi prova, duhet ta bëjë, si të thuash, premtimin për ndryshim duhet ta bëjë me akte dhe jo me fjalë. Ne kemi pas një shembull të ngjashëm vitin 2005, ku Partia Demokratike mbas 8 vjetësh në opozitë arriti të fitojë zgjedhjet dhe të qeverisë vendin, pra të marrë pushtetin. Por këtë nuk e bëri duke premtuar, por e bëri me akte konkrete, siç ishte rikthimi, do themi, i themeluzve të Partisë Demokratike që megjithëse ishin kundërshtar të ashpër Zotit Berisha, në një moment caktuar ata u thirrën. Ndërsa për gazetarin Fevziu, opozita ka vetëm një zgjidhje. Insistoi edhe një herë, opozita nuk ka asnjë zgjidhje tjetër përse të fitojë zgjedhjet. Tërkaq që nënkryetari i grupit parlamentar CDU-CSU në Bundestagun Gjerman, Johan David Vadeful, e ka përshëndetur nismën e re të mazhorancës dhe opozitës për reformimin e ligjit zgjedhor. Por sa do i mirëpritur është ky kompromis, sipas Vadeful, ai deri tani ka zgjidhur vetëm çështjen procedurale. Tani Bundestagu do të shohë edhe përmbajtjen që do dal nga kjo marrëveshje, tha nënkryetari i grupit parlamentar CDU-CSU në Bundestagun Gjerman. Në një deklaratë ekskluzive për Deutsche Welle, Vadeful risjell në vëmendje se reforma zgjedhore ishte një ndër kushtet e Bundestagut për çeljen e negociatave. Zbardhen në shkaqet e ankimit që prokuroria e Krujës ka bërë ndaj vendimit të dhënë nga gjykata e shkallës së parë Kruj për lirimin me kusht të dënuarit Endrit Dokle. Sipas prokurorisë, kërkesa e të dënuarit për lirim me kusht duhet të rrëzohej nga gjykata dhe vendimi gjyqësor për pranimin e kërkesës së Endrit Dokles është i pabazuar në ligj dhe prova dhe duhet të ndryshohet. Sipas organit akuzës, për kërkuesin Endrit Dokle nuk provohet ekzistenca arsyeve të veçanta apo sjelljes shëmbullore. Nuk ka vuajtur as 25 vite burg nga dënimi i dhënë sipas ligjit para ndryshimeve dhe as 35 vite sipas ligjit në fuqi. Referuar ligjit, të masën e dënimit të vuajtur nuk llogaritet koha e përfituar me amnisti ose falje. Pra, sipas prokurorisë nuk provohet i plotësuar kushti kryesor që përbën një parakusht procedural, pa të cilin gjykata nuk mund të analizojë arsyet e veçanta që të legjitimojnë lirimin me kusht të dënuarit. Prokuroria thekson se nëse i dënuari vuan dënimin për ndonjë nga veprat penale të parashikuara në nenet 78A, 79A, 79B, 79C dhe paragrafi 3 i nenit 100 dhe rezulton të i dënuar me burgim të përjetshëm, lirimi i tij nuk lejohet pavarësisht se ai plotëson të gjitha kushtet e tjera ligjore, siç janë koha e vuajtjes së dënimit, sjellja e tij apo fakti se është arritur qëllimi i edukimit të tij. Prokuroria e Tiranës në bashkëpunim me policinë kanë ekzekutuar 31 urdhër ndalime për abuzime me ndërtimet e dëmtuara nga tërmeti në disa zona të Tiranës. Drejtuesja e Prokurorisë së Tiranës, Elisabeta Imera, i theksoi se është konstatuar mungesë dokumentacioni për objektet e dëmtuara, si dhe ka patur ndërtime të kryera në kundërshtim me ligjin. Pas hetimeve të nisura për tërmetin 26 nëntorit, Prokuroria e Tiranës ka firmosur 41 urdhër ndalime për abuzime me ndërtimet e dëmtuara në disa zonat të Tiranës. Policia ka ekzekutuar 31 urdhër ndalime, ndërsa 10 persone janë shpallur në kërkim. Burime i thanë ABC News se 6 prej tyre rezultojnë të këndalja zhvëndit. Drejtuesja e Prokurorisë së Tiranës, Elisabeta Imera, i deklaroi se hetime do të vijojnë edhe në ndërtesat brënda Tiranës që janë konstatuar të pabanueshme.
Kemi arritur të evidentojmë disa ndërtesa dhe banesa të cilat janë shpallur si të babanueshme, duke marrë në konsiderat elemente teknik të nevojshëm për të hetuar në rastin konkret, është arritur në konkluzionin që pas ekspertimeve përkatëse, janë evidentuar dhe identifikuar autorët gjatë analizimit me detaje të dokumentacionit të sekuestruar nga ana jonë, bërë mundur që të zbulohen dhe element ku janë pasqyruar të dhëna fiktive. Prokurori që ka drejtuar hetimin për tërmetin Erjon Imeri, thosë se janë gjetur një sër shkeljesh nga ana e ndërtuesve dhe zbatuesve të projekteve të ndërtimit. Në disa raste është konstatuar dhe mungesa lejes së ndërtimit nga njësia administrative. Funksionarët e ish-komunave kanë miratuar leje ndërtimi në kundërshtim me ligjin dhe në mungesë theksuar dokumentacioni teknik dhe ligjor. Kryesisht mungojnë studimet sismologjike, cilat për një kategori ndërtesash, që janë ato me mbi 7 kate, është akt i domosdoshëm. Mungojnë në disa dosje oponencat teknike. Grupi hetimor ka vendosur në akuzë dhe ata personat të cilat kanë ndërtuar në mënyrë të palishme, që kanë kryer shtesa të cilat dyshohet se kanë sjellë dobësimin e strukturës mbajtëse të objekteve. Ndërkohë hetimet vijojnë edhe për të tjera objekte të cilat janë shpallur të pabanueshme në të gjithë Tiranën. Në kryeqytet janë 25 institucione, 134 pallate dhe rreth 200 objekte të dëmtuara, të cilat janë objekt hetimi. Prokuroria po kryen hetime edhe në njësinë administrative Dajt, Bashkinë e Kamzës e në të gjitha njësitë bashkiake ku ka pasur objekte të dëmtuara. Drejtuesja e Prokurorisë së Tiranës u shpreh rezervuar për të dhënë detaje të tjera lidhur me hetimet e tërmetit. Se u zgjodh mbasditja dhe jo paraditja, këto janë elementë që ndoshta ne në punën tonë nuk është shumë e nevojshme t'i ndajmë me gazetarët, edhe në këtë drejtim hetimi vazhdon dhe është objekt i hetimit edhe një situatë e tillë. I pranishëm në konferencën e Prokurorisë së Tiranës ishte edhe drejtori i Policisë së Tiranës Rebani Jaupi. Të ndaluarit nën akuzën e shpërdorimit të detyrës, falsifikimit të dokumentave dhe ndërtimit të palishëm, do të dalin të njëjtë në gjykatë për caktimin e masës së sigurisë. Qytetarët e mbetur të pastre nga tërmeti 26 nëntorit do të përfitojnë banesa në bazë të numrit të anëtarëve të familjes. Sipas vendimit të marrë nga qeveria, banesat që do të ndërtohen ndahen në dy kategori, apartamente dhe shtëpi private, ndërsa për qytetarët e akomoduar në hotele parashikohet pagesë në bazë të çmimit të tregut. Banorët e prekur nga tërmeti 26 nëntorit do të përfitojnë banesa nga procesi i rindërtimit në bazë të numrit të anëtarëve të familjes. Vendimi i zbardhur në fletoren zyrtare parashikon që si përfaqat që do të përfitojnë familjet, do të jetë edhe si pas kategorive të banesave, apartament ose shtëpi individuale. Qytetarët si fillim duhet të bëjnë një aplikim pran bashkive ku do të duhet të deklarojnë të dhënat në lidhje me banesat dhe antarët që kanë. Për parësi në renditjen e përfituesve do të kenë familjet që kanë humbur familjarët nga fatkeqësia natyrore, familjet një prindërore që kanë në ngarkim fëmijë, ku përfshihen edhe vajzat nëna, familjet që kanë në përbërje persona me aftësi të kufizuar, të moshuarit që kanë mbushur moshën e pensionit, si dhe familjet në skemën e ndihmës ekonomike. Në vendim përcaktohet se familjet që kanë humbur banesat e tyre në pallate përfitojnë nga programi i rindërtimit në të njëjtin trual, ndërsa në bazë të antarve përcaktohet se një familje me 2 antar do të marrë një apartament 1+1 me si përfaqe 45 deri në 60 metër katror, për familje me 2 deri në 4 antar, si përfaqa parashikohet të jetë 75 deri në 80 metër katror dhe hyrja 2+1, ndërko për familjet me më shumë se 5 antar si përfaqja logaritet 90 deri në 100 metër katror dhe hyrja 3+1. Po ashtu në vendim, parashikohet që në rastet kur zona do të rindërtohet me shtëpi individuale, atëherë do të ndryshojë edhe si përfaqja e banesës. Sipas tabelës B, parashikohet që një familje me 2 antar të përfitojë një si përfaqe prej 60 deri në 70 metër katror, familjet me 2 deri në 4 antar 70 deri në 80 metër katror, ndërsa për familjet me mbi 5 antar hapësira e shtëpisë llogaritet mbi 90 metër katror. Po ashtu në fletoren zyrtare është miratuar edhe një tjetër vendim për ata qytetarë që janë të akomoduar në hotele. Aty thuhet se Ministria e Turizmit do të negociojë me hotelet për ofrimin e shërbimit me çmime tregu. Të gjithë qytetarëve në këto struktura akomoduese u ofrohet fjetje, ushqim trivakte, shërbim higjiene, sigurie, si dhe ndihmë shpejtë mjekësore.
Ndërkohë, shoqatat e turizmit kanë kërkuar që të gjendet një zgjidhje për të dëmtuarit nga tërmeti, duke i spostuar në hotele me 2 apo 3 yje, pasi po afron sezoni dhe duhet të përgatiten për pritjen e turistëve. Aktualisht të prekurit janë të strehuar në hotele me 4 apo 5 yje. Për 3 vitet në vazhdim duke nisur nga ky vit, OSHE ka vënë në dispozicion gati 480 milion lek për të marrë 155 makina me qera për nevojat e institucionit. Tenderi është publikuar në Agjencinë e Prokurimeve Publike. Një shifër maramëndëse për nevojat të tilla është shpenzuar nga OSHE edhe në 3 vitet që lan pas, kur është realizuar një tender i till me një fond prej 434 milion lekësh. Operatori i shpërndarjes së energjisë elektrike ka hapur tendera me vlera të larta për marrjen me qira të automjeteve që do të përdoren për shërbime nga kjo kompani. 479 milion lekë është fondi limit i vënë në dispozicion nga operatori i shpërndarjes së energjisë elektrike për marrjen me qira të 155 automjeteve gjatë këtij viti. Tenderi është publikuar në Agjencinë e Prokurimeve Publike, ku theksohet se këto automjete merren me qira për një afat 3 vjeçar. Një procedur kjo e ndjekur edhe më parë, ofertat e kompanive do të priten deri në datën 27 shkurt të këtij viti, 140 automjetet që kërkohen të merren me qira janë të llojit pick-up dhe 15 janë të llojit SUV. Në tender janë të përcaktuar edhe kriteret që duhet të përmbushin automjetet, duke nisur që nga lloji i karburantit që përdorin, si dhe viti i prodhimit i cili është kërkuar të jetë 2019-a. Po ashtu, kompani duhet të marrin përsipër shlyerjen e të gjitha detyrimeve apo taksave. E njëjta procedurë është ndjekur nga kjo kompani edhe 3 vite më parë. Në shkurt të vitit 2017, nga një kërkim në Agjencinë e Prokurimeve Publike, rezulton se në atë kohë është hapur një tender me vlerë 434.5 milion lekë, por nëse këto automjete do të blieshin, atëherë shpenzimet do të ishin të pranueshme, pasi do të mbeteshin kompanisë aset. Ndërkohë, duke i marrë automjetet me qira, kjo kompani shpenzon mesatarisht 3.1 milion lekë të reja për një automjet, të cilin do e përdor për 3 vite dhe më pas duhet ta dorëzoj. Kthimi nga presidenti Ilir Meta i paketës anti-shpifje shihet nga gazetarët si një mundësi që i jepet qeverisë për të tërhequr nga dy ligje që prekin mediat. Gazetarët dhe përfaqësues të medias tregojnë për ABC News si do të vazhdojë betejë atyre kundër paketës anti-shpifje që siç thonë censuron lirinë e medias. Gazetarët nuk kanë dalur betejën kundër paketës anti-shpifje që u kthye në kuvent për ushqyrtim edhe nga presidenti Meta. Gazetari Gjergje Rebara mendon se presidenti i ka dhënë një shans qeverisë për të hequr dorë prej ligjeve që censurojnë lirinë e medias. Partia Socialiste duhet ta marrë këtë si një shans të dytë që jepet Partisë Socialiste për të kthjelluar dhe për të gjykuar realitetin ashtu siç është. Ky është një ligj anakronik, është një ligj putinist, është një ligj anti-europian dhe anti-demokratik. Censurë ndaj lirisë së shprehjes, gazetari dhe sekretari përgjithshëm i Shoqatës së Gazetarëve Profesionistë të Shqipërisë, Fatos Hakorja, e sheh tek liria që ka AMA dhe AKEP për të interpretuar përmbajtjen e lajmeve. Në rast se do t'i lihen në dorë AMA-s dhe AKEP-it që të interpretojnë se një media duhet mbyllur apo duhet gjobitur për shkak të një informacioni, atëherë unë besoj se këtu çdo qeveri që mund të jetë mund të shfrytëzojë këto dy autoritete, këto dy organizma për të sulmuar një media të caktuar e cila mund të ishte kritike ndaj qeverisë. Ndërsa kreu i Unionit të Gazetarëve Aleksandër Çipa evidenton edhe një fakt tjetër shqetësues për të. Variantin përfundimtar këtë drafti sipas arsyetimit të presidentit nuk e kemi gjetur në faqen zyrtare të parlamentit. Kreu i zyrës për lirinë e medias në OSB Harlem Dezir së fundmi premtoi që do të punojë me qeverinë për përmirësimin e ligjeve, por gazetarët nuk e shohin me vend reagimin e tij. Ky qëndrim i Dezirit është shumë i çuditshëm, kompromenton qëndrimet e organizatës që ai përfaqëson, kompromenton besueshmërinë e institucioneve perëndimore në sytë e shqiptarëve. Pretendimi i përfaqësuesit të lartë të OSB-s, zoti Dezir, për riparje të këtij drafti, është një pretendim, mendoj unë, alibik që nuk e tejkalon situatën.
Taulan Balla paralajmëroi se qeveria pa hezitim do e miratoj sërish paketën antishpifje, por kjo nuk do të ndaloj betejën e gazetarve për të vijuar kundërshtimin. Përveç qyres në gjykatës kushtetuese, është pushat e gjerë për të informuar qytetarët se çfarë është ligji, monitorimi i çdo hallke dhe sulmimi i çdo hallke të zbatimit të ligjit dhe betejat gjyqësore në çdo hallkë të gjyqësorit shqiptar dhe në gjykatën evropiane të drejtave të njerëzit. Gazetarët e shohin të panevojshme paketën antishpifje, pasi sipas tyre mediat online mund të vetë rregullohen. Vetë rregullimi krijon mundësinë që mediat bën së bashku dhe jo AMA, pra të ndërtojnë vetë një këshill të ankesave, dhe ky këshill pranohet si një institucion i cili do të mund të ndajë edhe çfarë lloj problemi të etikës në media, ku përfshihet edhe shpifja. Unë do doja që të gjitha portalet, ashtu siç janë gjitha televizionet apo siç janë gjitha gazetat, të kishin një adresë të saktë, të kishin një person i cili të jetë regjistruar në gjykatë apo në sistemin ton fiskal dhe të dihej se kush i drejton, pasi do të ishte gjëja më normale, apo kush i përfaqëson. Federata Ndërkombëtare e Gazetarëve ka reaguar lidhur me kthimin e paketës antishpifje nga presidenti Meta në kuvend. Kjo federat përshëndet vendimin e kreut të shtetit, duke thënë se është një sukses si shoqatave të gazetarëve dhe të drejtave të njeriut në Shqipëri. Një sukses për shoqatat e gazetarëve në Shqipëri. Presidenti i Shqipërisë Ilir Meta ka vënë veto ndaj një pakete të diskutueshme të ligjit antishpifje. Kjo vërteton se shoqatat kanë fuqinë për të mbrojtur lirinë e shtypit, thuhet në faqen e Federatës Ndërkombëtare të Gazetarëve. Sipas kësaj federate, vetë rregullimi është e vetmja mundësi demokratike për media të pavarura. Të lënduar shkaktoi shpërthimin një bombule gazi në një byrektore në zonën e Ysberishtit në Tiranë. Hetime zbuluan se bombulat ishin të pakolavduara, ndërsa mbaheshin në ambiente të mbyllura. Një shpërthim i fuqishëm në një byrektore u regjistrua në orët e para të mëngjesit të së mërkurës në zonën e Ysberishtit, ku përpasoi mbetën të lënduar edhe tre punonjës. Zyrtarët e Ishtit konfirmojnë faktin se ngjarja u shkaktua nga rrjedhja e bombulës së gazit. Banorët e rrugës Tre Dëshmorët u tronditën nga një shpërthim i fuqishëm i një bombule gazi, duke shkaktuar panik në radhët e tyre. Gjeva zhurun në ora 4 cajlja beri bumbë dhe kur dollëm për jashtë ishim dhe të njëzit dhe shkuam në Evropë, posa i dhe sëllën i dhe ambulancja, mori shkuar në shpital. Bëhet të keqë kujtjet shumë në këto bombrat, po ta keqë kujtjet tuke alën në gjestë i të kontrolloqë, se në gjera me zara sërë sërë të këtu, ka bërë shumë aksident. Dëmet brënda biznesit janë të konsiderueshme, dërsa të lënduar mbetën pronarja Ardiana Mesi dhe puntorja e byrektores Klodiana Semeci. Në spital, u dërgua dhe bashkëshorti i Ardianës, i cili pësoj disa djegje të leta në kra në përpjekje për t'i dhënë ndihmën e parë personave të plagosur. Inspektorati Shtetror Teknik dhe Industrial theksoj se rrjedhja bombulës së gazit ka filluar rreth orës 4 të mëngjesit, duke krijuar tejngopje të ambienteve të mbyllura. Shpërthimi u krijua nga një shkëndije elektrike, ndërsa rrjedhja kishte pasur vetëm një nga dy bombulat që ishin në byrektore. Hetimet ka nisur pasi janë vërejtur disa shkelje nga Ishti, ku dy bombulat e gazit nuk duhet të qëndrojnë në ambient të mbyllur dhe për më tepër nuk ishin të kolauduara. Edhe më herët, eksplozionet e bombulave të gazit kanë krijuar frikë dhe panik në radhët e qytetarëve të Tiranës. Në verën e vitit të kaluar, pronarja e një argjendarie në zonën e Ishblokut humbi jetën nga shpërthimi i disa bombulave të gazit në punishten që kishte përshtatur në budrumin e biznesit të saj. Ekspertët deklarojnë se incidentet e shpeshta të shpërthimit të bombulave të gazit në shtëpi apo biznese të ndryshme ndodhin për shkak të mos kolaudimit të tyre. Inspektori Rizat Dokaj thotë se për të patur siguri, bombulat duhet të kolaudohen çdo 5 vjet. Bombulat e gazit tashmë gjejnë përdorim në çdo familje apo biznes, si përgatim po ashtu dhe për ngrohje. Drejtuesit e Inspektoriatit Shtetror Teknik Industrial tregojnë se që të jemi sa më të sigurt, duhet që bombulat të kolaudohen çdo 5 vite. Bombulat duhet të kolauduar. Të gjitha bombulat të cilat përdorin qytetar duhet t'i kemë të kontrolluara dhe ka subjekte të licencuara të cilat bëjnë këtë lloj certifikimi. Pra kolaudohet. Çdo bombul që është futur përpara daljes së këtij rregulli teknik duhet kolaudohet çdo 5 vjet. Peshën sa mban bombla. Pra të gjitha këto janë përcaktuara saktë.
Duke marrë shkasë edhe nga incidentet e ndodhura nëpër biznese të ndryshme, siç janë dhe burektoret, inspektori Riza Dokaj, shprehet se duhet bërë kujdes nga rrjedhja e gazit. Po marrim rastin të një burektore. Gjë e parë që duhet shikoj në mëngjes kur hap atë, duhet shikoj që mos ka rrjedhje, mos ka erë. Nëse ka rrjedhje, duhet bëj ajrimin, duhet dëgjoj burimin ku rrjedh, ta mbylli bombën dhe pastaj kryej veprimet e mëtejshme. Po shpesh herë në burektore kemi vërejtur që ata i ndezin me letra, ndezin shkrepsen dhe bëjnë testimet, do më e lëshojnë në të vatrën me shkrepsen dhe me letrin. Por cilat janë disa nga rregullat teknik që duhen zbatuar gjatë përdorimit të një bombule gaze në shtëpi apo biznes? Ka një rregull teknik të përcaktuar sakt për volumin apo ambientin në cilin vendoset bombla. Në një ambient i cili është i mbyllur dhe ka një volum 10 metra kub, pra ka parasysh se volumi, nuk lejohet vendoset asnjë bombë. Në një ambient tjetër i cili është nga 10 deri 20 metra kub, lejohet të mbahet një bombë 15 kg dhe nga 20 deri 50 metra kub lejohet të mbahet dy bombla në total 30 kg, kurse mbi 50 lejohet të mbahen dy bombla nga 50 deri këto. Gjatë mërkurës nga rrjedhja gazit të një bombule në një burektore në zonën e Ysberishtit mbetën 3 persona të lënduar. Mosë zbulimi krimeve të ndodhura për gjatë dy viteve të fundit ka shkaktuar furtunë në policinë në Lushnjë. Se ABC News mëson se është shkarkuar shefi komisariatit policisë Elton Pepa dhe në vënd të tish vendosur Ardian Metani. Shef krimesh në këtë komisariat është emruar Klodian Jashari, ndërsa Julian Qela shef rendi. Gjatë vitit fundit në Lushnjë ka ndodhur një mori vrasjesh mafioze për cilat policia nuk ka asnjë autor të arrestuar apo të shpallur në kërkim. Në tetor të vitit 2019 u ekzekutuan lokalin e tij 35 vjeçari Besmir Hida. Dy muaj më pas, po në këtë qytet, u vra në lokalin e tij Enver Boriçi, vllai i Arben Boriçit, i dënuar me burgim të përjetshëm si pjesëtar i bandës së Lushnjës. Enver Boriçi gjithashtu ka qenë pjesë e bandës së Lushnjës. Në 31 dhjetor, kryetari i bashkisë Fatos Tushe u plagos si pasojë një granate të hedhur në zyrën e tij nga ish shoferi që është ende në kërkim nga policia. Një 40 vjeçar u arrestua nga policia në Malaj pasi fshitën banes armë, municione dhe lëndë narkotike. Arrestimi i tij u krye pas denoncimit në polici nga qytetarët. Një denoncim i mbërritur në rrugë operative në polici se një 40 vjeçar në fshatin Bustë me Malajit fshinte në banesën e tij armë, municione dhe lëndë narkotike, ka vënë lëvizje policinë e Pelenas. Ky është rasti i 40 vjeçarit Dine Kika nga fshati Buzi me Malajit. Ai është vënë pranga nga policia e Tepelenës në fshatin e tij pas denoncimit. Gjatë kontrollit të ushtruar në banesën e tij, uniformat blu gjetën të fshehura, një armë zjarri tip pushk, dy armë gjau pa leje dhe municione luftarake. Ndërsa sasia për 1.5 kg kanabis u gjetë fshehur në makinën e tij. 40 vjeçari akuzohet për mbajtje pa leje të armëve luftarake dhe municionit dhe prodhim dhe shitje e lëndëve narkotike. Grabitet mes të ditës qendra shëndetësore në fshatin Kardhiq të Gjirokastrës, autorët pasi janë futur në ambientet e brendshme të qendrës kanë marrë paratë dhe janë larguar. Grabitësit kanë arritur të marrin rreth 30.000 lekë në sirtarin e tavolinës së mjekes së zonës, paratë ishin mbledhur nga pagesat e qytetarëve që kishin marrë vërtetime për pajisje me patenta apo edhe për shërbime të tjera mjekësore. Për herë të parë një shtetas shqiptar ekstradohet drejt Mbretërisë së Bashkuar, bëhet fjalë për 24 vjeçarin Elton Sefa i akuzuar për vrasjen e pronarit të tij në Angli 2 vjet më parë. I riu akuzohet se ka kryer vrasjen në 4 prill të vitit 2018 në Westminster dhe më pas ishte larguar nga Britania e Madhe drejt Shqipërisë. Ekstradimi është bazuar në urdhrin e gjykatës së magjistratëve në Mbretërinë e Bashkuar që kishte caktuar mas sigurimi arrest në burg për Elton Sefën. 24 vjeçari ka bërë kurs ndaj vendimit të lejimit të ekstradimit në shtetin britanik, por kolegji penal e rrëzoi kërkesën e tij. Ditët e fundit, urgjenca e pediatrisë në qendrën spitalore universitare Nën Tereza këtu në Tiranë po përballet me fluks pacientësh. Rreth 300 fëmijë kanë kërkuar ndihmën e mjekut në 24 orë. Prindrit kanë frikë nga infeksioni i meningokokut, por mjekët thonë se nuk ka vend për panik. Në urgjencën e pediatrisë në qendrën spitalore universitare Nën Tereza në Tiranë shkon për të trajtuar një sëmundje, por mund të marrësh një tjetër.
Ndërsa prindrit me fëmijë para ditën e të mërkurës hynin për një vizitë tek mjeku, përpara shërbimit punohej për të zhbllokuar pusetat e ujërave të zeza. Kan hap pusetat, nuk rrihet aty. Edhe brenda nuk e di si rrin doktorët. Për çfarë ke sjell gocën? E kam sjell punë gripale. Era e rënë të zinte hundët. Ndërkohë numri i pacientëve të vegjël me viroza të stinës dhe grip në 24 orët e fundit ka shkuar në 300. Pse e sillni këtu jo te poliklinika e lagjes? Këtu është urgjencë e fëmijëve, më e sigurt. S'keni besim te mjekët atje? Është alergjik fëmia. Shumë prindër i drejtohen QSUT-s, pasi kanë pak besim tek mjekët e qendrave shëndetësore. Ndërkohë specialistët pranë tyre tregojnë se edhe tek ata mund të marrin të njëjtin shërbim. Kemi një shërbim të kualifikuar dhe shumë të mirë, mund të them që ndoshta edhe me kohë më të gjatë se sa një shërbim që do bëhet në urgjencë. Kështu që do t'i drejtohesh atë gjithë prindërve që t'i sjellin pa hezitim fëmijët pranë qendrave shëndetësore, po ashtu edhe në qendrat e tjera janë shtuar mjekët e specializuar pranë qendrave shëndetësore, mjek pediatër, do thosha që t'i çojnë pa diskutim tek mjeku i tyre që e njeh fëmijën prekohësh, që di se çfarë problematika shfaq fëmia, që e njeh më shumë se sa një mjek që e shikon fëmijën për herë të parë në qendër shëndetësore në urgjencë. Të friksuar dhe nga qarkullimi i infeksioneve të shkaktuara nga meningokoku, prindrit kanë kërkuar ndihmën e mjekut në shqetësimin më të parë të fëmijës, por bluzat e bardha thonë se nuk ka vend për panik, ndërsa rekomandojnë. Kryesisht ajo që do t'i rekomandoja është të vinë që në momentin e parë që shfaqin një problematikë që nuk ju duket normale te fëmia, përveç temperaturës lartë, pra nëse janë të lodhur, shumë të kputur, të përgjumur, nëse vënë re disa elemente në lëkurë, e cila në fakt shfaqet në faza më të vonshme, duhet patjetër paraqiten një dhimbje koke, të vjella, pra nëse kanë këtë klinik duhet paraqiten sa më parë. Infeksionet nga meningokoku përhapen nga një person i sëmurë tek një person i shëndetshëm përmes prekjes, spërklave dhe ajrit. Higjiena është këshilla kryesore e mjekëve. Për shkak të prirjes që kanë për qëndruar në grup dhe për zonë afeksion ndaj njëri tjetrit, pra në përqafime, në puthje dhe predispozita për të hapur meningiti është më i madh në moshën e adoleshencës. Gjithashtu të riskuar është edhe grupi mosha e vogël. Grupi mosha e vogël 9-2 vjeç patjetër që janë të riskuar. Rekomandohet të bëhet vaksina te ata persona të cilët kanë imunodeficienca. Instituti i Shëndetit Publik pak ditë më parë konfirmoi se një person humbi jetën nga meningokokësemia, ndërsa po analizohen shkaqet e dy vdekjeve të tjera. Megjithkëtë, specialistët thonë se nuk kemi të bëjmë epidemi dhe nuk ka vend për alarm. Edhe në pediatrinë e Vlorës është të shtuar numri pacientëve të prekur nga virozat gripale. Bluzat e bardha thonë se deri tani në Vlorë nuk është regjistruar asnjë rast me meningit, ndërsa u bën apel prindërve të mos neglizhojnë mjekimin e dhënë nga mjekët për fëmijët. Virusi i gripit është në qarkullim dhe po prek të gjitha moshat. Çdo ditë në pediatrinë e Vlorës paraqiten 25 fëmijë që kanë nevojë për ndihmë mjekësore. Mjekja pediatre Raimonda Zoto tregon se rastet janë në rritje, por sipas saj, shqetësimi më i madh është neglizhenca e treguar nga prindërit për t'i dhënë fëmijëve mjekimin e dhënë nga mjeku. Janë raste të shtuara me sëmundje të traktit respirator, sëmundje të rrugëve të sipërme respiratore. Janë në raste me infekcione virale, janë raste me temperaturë të lartë, por nuk përjashtojnë dhe rastet kur janë treguar pak neglizhencë dhe kanë ardhur edhe më vonë dhe apo nuk kanë marrë trajtimin e duhur, nuk kanë respektuar domethënë informacionin që ka dhënë mjeku dhe kanë ardhur në rastet në momentet e komplikimit dhe jemi detyruar që kemi bërë një terapi më të shtuar ose kemi transferuar në spital. Në lidhje me rastet e regjistruara me melengjit, Raimonda Zoto tregon se deri më tani në Vlorë nuk ka asnjë rast të tillë. Kjo nuk ka pasur raste të tilla, megjithatë nuk përjashtohet mundësia, duke ditur që edhe në vendet fqinj, domethënë është pothuajse i njëjti virus i mikrob që ka qarkulluar. Kam filluar me dhimbje koke, domethënë sa këtë dëgjojnë që ky jep dhimbje koke, temperaturë dhe me shfaqje këto shenja paraqiten para mjekut të familjes. Sipas mjekës pediatre, prindrit duhet të bëjnë kujdes me të vegjlit për t'i ruajtur ato nga ndryshimet e temperaturave që janë të zakonshme.
Në qarkun e Korçës ka ngrica në rrugë për shkak të temperaturave të ulta. Burimet e ABC News pranë spitalit Korçës thonë se 20 persona kanë kërkuar ndihmë mjekësore për shkak të frakturave. Gazetarja Lediona Xheladina i kërkoi informacion zyrtar, por drejtoria e spitalit rajonal në Korçë refuzoi të përgjigjet. Ulja e temperaturave ka sjellur dhe ngrica në rrugët e Korçës, kjo ka shkaktuar dhe fraktura në disa njerëz, të cilët janë paraqitur pranë urgjencës spitalit të Korçës për të marrë shërbimin mjekësor. Burime për ABC News brenda spitalit thonë se bëhet fjalë për 20 raste. Të gjitha rrugicat të qytetit juglindor kanë ngrirë prej temperaturave ekstremisht ulta. Mosha e tretë ka dhe më shumë vështirësi për të lëvizur në rrugë dhe përpasoi pjesa më e madhe personave që janë drejtuar në spital me krisi apo thyerje gjymtyrësh i përkasin të moshuarve. Ndërkohë ne jemi drejtuar spitalit të Korçës për të marrë statistika zyrtare, ndërsa kjo është refuzuar nga drejtuesit Jan Broka, i cili është treguar një ashum me mediat për sa i përket dhënies së statistikave të frakturave të paraqitura ditën e sotme pranë spitalit të Korçës. Sot shënojnë 41 vite nga mbytja në lumin shkumbin të 7 adoleshentëve që punonin me detyrim për tërheqimin e kodrave dhe maleve të Sparthit në Librazhd. Familjarët dhe miqtë e tyre kërkojnë të paktën një përmendore për t'i kujtuar. Gazetari Agim Bllushmi sjell dëshminë e vllajt të njërit prej viktimave. Këto janë ujërat e lumit Shkumbin, ku në 15 janar të vitit 1979, pra 41 vite më parë, u mbytën 7 16 vjeçar aksionistë që po ndërtonin taracat në kodrat dhe malet e Spatharit në Librazhd, u deshën javë të tëra që trupat e tyre të gjendeshin. Në 15 janar të këtij viti, ata përkujtohen nga ta afërmit e tyre dhe miqt, të cilët kërkojnë të paktën të ngrihet një përmendore që të kujtojnë brez pas brezi. Ky është Gani Allushi, që humbi motrën, fluturën dhe ende pa u gjendur trupi i saj, e zvendësoi atë duke vjuar punën i detyruar nga regjimi komunist. Motra ime ka qenë 6 muaj vjeç. Edhe kur e komunist në aksionu, baba e nona nuk deshin. Kërkoi nga shteti që këto të vrasohen. Dëshmimtari Faik Balla tregon se si ka ndodhur ngjarja. Isha në punë së mëtë edhe marrin vesh që aksionistët se punonin këtu në Spathar, kalonin në orën, ishe pasarel, nuk ishe unër, në aksion në çdo 2 muaj mund ishin mbi 300 veta. Duke kaluar, punë në kapët, ranë brenda. Ndërsa koloneli Muhamet Çota, një prej ushtarakëve që mori pjesë në nxjerrjen e disa trupave, i ka ende të freskëta përpjekjet që bën duke rrezikuar dhe jetën në atë natë të acartë. U vraponi me ushtar dhe pika më përshtatshme ka qenë tek kurri Murrashit. Jam zhvesur duke qenë që isha me shërbim dhe kam hequr kapotën, shoh që mas me e futën disa ushtar. Edhe i zem prit shkumbimit dallgës që ishte shumë përbindësh, kapëm trupa taksonistëve të cilët i solli shkumbimi dhe kemi zgjedhur në antrumit. Mi për duhet futeshe disa herë në shkumbim, se më shumë se një smut të kaplim, dhe atë moment të kemi patur një vërshësit tja zakonshme që na urzeku jetet disa ushtarëve. Ngjarjet të tilla të rënda, sistemi komunist janë shkalonte, dhe Kuran Reshda, që ishte funksionar në atë kohë në degën e brëndshme, dëshmon bishokun që prietuan për ngjarjen e rënd. Ndër ngjarjet më të hidhura, në jetën time, po dhe në periudhën e punës, në degën e punës të brëndshme, ka qenë nga më të vështirat, po ka qenë nga më të rëndat. Komiteti Ekzekutiv dhe Biroja e Partisë rrethit caktuan që Komiteti i Rinis, me në krye Anton Shkembin, të përgjigjeshin për çështjen e aksionistëve dhe në vazhdimësi në disa periudha. Pastaj, kjo shkaktimi kësaj, shkaktoi dhe traumë të rëndë, shok. Në të tërë rrethin e Librazhit. Flutra Allushi, Bule Prenja, Mereme Braja, Fatime Guga, Naime Lezi, Refi Eceni dhe Rushdie Çeri janë këta adoleshentët që në moshën më të bukur humbën jetën, sapo lan punën e rënd për moshën e tyre, duke u mbytur në ujërat e lumit Shkumbin. Disa nga trupat e tyre u gjetën në kohë dhe të tjerë u haruan ujë, derisa banorët e rastësishëm i gjetën pas disa muaj.